Treha Koret do të mbeti hapsira brenda e cilës kreo aktin më makabër në Kosovë. Urem Hyseni brenda shtëpis vrau në nënën e ti hyrie brodë Hyseni. Ma djetë dyshohet se aktin e kreo me një thik, gjersa trupin e kokën ja kishtë të lënë viktimes në pjesë të ndryshme të shtëpis. Hyseni cili po përvaçdën të gjëndrojnë në paraburgem kishtë sulmuar me thik edhe babajnë e halën e ti. Një akt i tillë kriminal u krye edhe në fshatin Kiev të Malishevës gjatë këtij viti, ku 38 vjeçari vrau xhaxhoin për çështje pronësore. Vetëm para disa ditëve, me armë zjarri u qëllua edhe për vdekin një qytetar tjetër të rruga në Prishtin. Për 4 muajt e partë të këti viti, policia Kosovës raportoj se ndodhen 8 vrasje. Depresioni, stresi dhe dinamikat e jetës po ndikojnë që një vej për e tilë penale të jetë me e shpesht në Kosovë, si pas sociologës Bukuria Rustemi faktorët më të shumët ose më të shpesht që diktojnë një gjendjet e tilë janë stresi, depresioni pa trajtuar, mandej prunësia e, le, e armëve pa leje, mandej kushtet ekonomike të rënda, papunësia, punësia, varfria. Por, cila është mënyra e parandalimit të këti fenomeni në Kosovë? Konsideroj që duhet të rritën më shumë dënimet dhe të bëhen më shumë publike. Një farë mënyre kjo kishtë të më mëndiku në edukimin e opinionit që të mos vijen dhe rritë vrasjet. Po ashtu, konsideroj shumë të rëndësishme edhe rolin e shkollave, edukimin e fmive për rëndësin e ndryshe, respektit të tjetrit, respektit të fjallës ndryshe, mës më ardë dhe rritek para gjukimet. Masa shtesë kërkohen edhe nga policia e Kosovës. Si pas njohësit të sigurisë në redeni bishi, duhet të shtohen kontrolimet të qytetarve. Një prej arsyjeve është numri i madh i anëve legalin posedim të qytetarve, ta është janë trendet e reja që Uh, së të mos pas rastëve në Sërbi, ku uh, kishtë e vrasi masive, si kur që kishtë në disa vendet dhe dhe jashtë në Europë edhe më ljargë, edhe kjo të regohen dhe të dë mos është kur ligjit për armë është duke u punuar, që në kodër të sajtë pashitë e ligjit për amnestis. Ndërkaq, përthuaj se në baza ditore në Kosovë, raportohen të nëtim vrasi në komunat të ndryshme brenda vendit.